Grupi i këshilltarëve bashkiak të opozitës në Bashkinë e Tiranës me anë të një letre drejtuar Kongresit të Autoriteteve Lokale dhe Rajonale të Këshillit të Evropës kanë ngritur shqetësimin se është cënuar autonomia e pushtetit vendor, si dhe u marginalizuar roli i Këshillit Bashkiak duke u shmangur nga vendimarrja. Ata theksojnë ndërhyrjet e paligjshme të kryeministrit pas arrestimit të kryebashkiakut Erion Veliaj dhe zëvendësimit të tij nga nënkryetari Anuel Aristani. Në letrën dërguar Komisionit Evropian publikuar nga zyra e shtypit të Partisë Demokratike lexohet se ne, grupi i këshilltarëve bashkiak të opozitës në Bashkinë Tiranë, dëshirojmë t'ju informojmë mbi një situatë të shqetësuese që po ndodh në qeverisjen vendore në Tiranë dhe që bie në kundërshtim me parimet themelore të Kartës Europiane të Autonomisë Vendore. Pas vendimit të gjykatës për arrestimin e kryebashkiakut Erion Veliaj, kemi vërejtur një ndërhyrje pa precedent dhe të paligjshme nga ana e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në punët administrative dhe vendimarrjen e Bashkisë Tiranë. Në vend që Këshilli Bashkiak dhe institucionet e qeverisjes vendore të ushtrojnë funksionet e tyre në përputhje me kushtetutën dhe ligjin, bashkia është vënë në kontrollin e drejtë për drejtë të ekzekutivit qendror. Në letrën e tyre, këshilltarët e opozitës bëjnë me dije se përpos kësaj ka shenja të qarta se ky kontroll i paligjshëm mbi Bashkinë Tiranë po përdoret për përfitime politike dhe ekonomike, duke përfshirë dhënien e lejeve të ndërtimit në mënyrë të dyshim dhe instrumentalizimin e administratës për zgjedhjet parlamentare të 11 majit 2025. Grupi i këshilltarëve të opozitës në Bashkinë Tiranë bën thirrje institucioneve legjizlatuese të vijojnë hetimet për çdo rast korrupsioni dhe intimidimit të administratës. Autonomia vendore dhe sundimi i ligjit janë themeli i një demokracie funksionale, ndaj kërkojmë nga Kongresi i Autoriteteve Lokale dhe Rajonale i Këshillit të Evropës që të shqyrtojë këtë situatë dhe të ndërmarrë hapa për mbrojtjen e standardeve demokratike në nivel vendor në Shqipëri. Me respekt, grupi i këshilltarëve bashkiak të opozitës në Bashkinë Tiranë përfundon shkresa.